Ne sevdes, da te vdesni jeleju. Ne sem bijetan, da te vdesni iz djesa se. Njam baba je ekstremit. Respekti, bravo. Ti, sjeni, të nashti me keshmo. Djali është mirë? Veç imi të jabo do analiza do zëzëmënime tjera. Pa mbojni men, që kjo PSD-ja kom i fitu Kosovën! Ving, ving! A mund të ashojmë të mitorin? Pa përëm. Mirë lujta pak zemë, fordëm ka dhe zëtë për matheja. A muj edhe unë e mihiru këvetë kësia? Jo, birë, është rajta birë kjo. Se birë kjo bulizëm? Bulizëm është më trash. Se ju që jeni trash birë, na tëtë një neve.